vërtet do ta dominojnë rajonin e Ballkan. Pas asaj edhe samiti i paqes të Stambollit u bë të gjithë ata ministrit të jashtëmës nga të gjithë anët, nga Shqipëria, nga Kosova, nga të gjithë anët erdhën në Turqi edhe në drejtimin e zoti Hakan Fidanit, ministri i jashtëmës të Turqisë, me urdhrit të Recep Tayyip Erdoganit. Samiti i parë 6 muaj më përpara ishte bërë, është samiti i dytë në Pallasin e Çiran, shumë mirë vazhdoi edhe shumë mirë kaloi. Këtu zonja Sipiropali edhe zonja Donika Garvala shpesh morën shumë iniciativë e mbështetje nga Turqia edhe për bashkëpunimin, për operacionet, për çdo gjë në Ballkan e firmosën atë bashkëpunimin ose deklaratën të paqes. Edhe mirë të shkoj sepse për Ballkanin kemi një problem. Kjo nga të gjithë bota e ditë. Rusia e kontrollon e dominon Serbinë. Serbia ka ëndrat shumë të mëdha, vetëm ato mbeten si ëndër. Sepse Shqipëria, Kosova ose të gjithë shqiptarët në Ballkan nuk janë vetëm Amerika të jetë, Bashkimi Evropian të jetë, të gjithë janë me Shqipërinë, me Kosovën, edhe Turqia nga këtë po jep atë mbështetjen sepse kemi një bashkim historik edhe kjo vetëm me ekonomi edhe me ndihmën ushtarak edhe me projekte, me ndërtime, me çdo gjë, po vazhdon Turqia me Shqipërinë afërsisht 1.5 miliard euro tregëti ka, me të gjithë rajonin Ballkan 8.5 miliard euro një tregëti ka për vit, edhe kjo për ditë po lartësohet. Edhe Turqia kur do erë do ta jap këtë mbështetje. E qartë. Zoti Pora, nga ana tjetër, presidenti Erdogan ka ndjekur shpesh një politikë të pavarur nga SBA-ja sa i përket çështjeve rajonale. Mendoni se mund të pozicionohet Turqia si një ndërmjetës mes Iranit dhe SBA-s apo detyrohet të zgjedhë ndoshta njërin krah pra SBA-n ose Iranin? Tani Turqia këtu edhe i miri nuk bëhet, edhe i keqe nuk bëhet, një strategji sepse po i balanson. Vërtet, Turqia është aleati i NATO-s, është antari i NATO-s, vetëm edhe nuk do ta prishë edhe atë miksin me Iranin, sepse afërsisht 3 miliard euro zyrtarisht një ekonomika, këto janë vetëm ekonomi që janë firmosur, originale, edhe pa zyrtarisht ky është një ekonomika edhe ajo nuk dihet, vetëm me Iranin derisa të filloj kjo bashkimi ose kjo lufta po të mos dalë, edhe sistemi ose regjimi po të mos ndryshohet, Turqia do të ketë një avantazh. Sepse atje të gjithë populli i Iran atje to jetojnë, Turqia nuk do ketë një rrezik për emigrim, më rrezik e madhe për Turqinë, kjo është për këtë moment. E qartë. Ndërkaq zoti Bora, nëse tensionet përshkallëzohen, baza ushtarake amerikane në Turqi dhe bashkëpunimi brenda NATO-s marrin një rëndësi tjetër të veçantë. Sa e gatshme është në këtë moment Turqia të mbështesë realisht një operacion amerikan kundër Iranit? Tani Turqia vërtet shumë vjeçare, Turqia ka zonat forcat e Amerikës në Adana, në Incirlik, ose në zonën e Irakut ose në zonën e Surisë, edhe kur do herë ato operacionet, ato avionet ushtarak nga ajo zona ngrihen, edhe tani ushtria e Turqisë është forcuar këto vitet e fundit edhe me dronet edhe me teknologjinë më të fundit, me satelit, me çdo gjë. Edhe Amerikës kur do herë i jep mbështetje. Edhe Amerika kështu një shans ka, nga Turqia ose nga Azerbajxhani ka një ndihmë, ka një mbështetje, edhe ashtu do të vazhdoj, ashtu do të kaloj, ashtu po pres.
E qartë. Ndërkaq, zoti Bora, duke pasur parasysh dhe presidentët në Irak, Siri dhe Afganistan, opinioni publik ndërkombëtar ndoshta është skeptik ndaj një ndërhyrje ushtarake. A ka shëbaje sot legitimitetin ndërkombëtar për një ndërhyrje të tillë ndaj Iranit? Për këtë moment, një operacion për forcat speciale ose një forca ushtarak nga çdo anës të Amerikës, nuk besoj, vetëm këta legionerët ose këta forcat e NATO-s kysh një ndihmë i japin, edhe disa nga ato anijet ushtarake amerikane kysh një mbështetje i japin në këtë operacion, koha ato ta tregoj, vetëm për këtë moment më përpara kysh bombardoi Izraeli, ashtu një operacion po pres. E qartë. Mirë, zoti Bora, kalojmë tek Ukraina, Rusia dhe Ukraina. Presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, ka deklaruar se është tashmë i gatshëm të negociojë çështjet e vështira drejt për drejt me homologun e tij rus Vladimir Putin, me qëllim këtu pra arritjen e një marrëveshje për t'i dhënë fund luftës midis të dyja vendeve. Duke qenë, zoti Bora, se presidenti Zelensky shpreh gatishmërinë për negociata direkte me homologun e tij rus Vladimir Putin, sa reale është kjo si një mundësi diplomatike dhe çfarë sinjali jep ndërkaq dhe komunitetit ndërkombëtar? Vërtet, tani Zelensky do të mbaroj luftën, vetëm Putini atje ato minerat ose ato humbjet ekonomike i kërkon nga Ukraina, edhe Trumpi ka një strategji tjetër, do ta pasifizojë komunitetin evropian, bashkimin evropian, të jetë lojtari në këtë loje, kita do dominoj edhe kështu të vazhdojë. Pandaj për këtë moment unë po pres fitim ose fitim, sepse Rusia po e mori Ukrainën, edhe nuk do të ketë problem Amerika për Groenlandin. Këtu vetëm problemin ekonomik ose sikletet ose revolacionet politik të të bëhen bashkimin evropian, edhe këto zhurmat po vjen sepse i kanë ndjerë nga politika gjermane ose nga politikantët franqeze. Qartë. Zoti Bora, nga ana tjetër, në kushtet kur Rusia kërkon këtu lëshime territoriale përpara se të vendoset armëpushimi, sa hapësirë reale ka Ukraina për kompromis pa cënuar kështu sovranitetin e saj? Nuk u dëgjova edhe një herë akoma. Atëherë, në kushtet kur Rusia kërkon lëshime territoriale, pra kjo të ndodh para armëpushimit, sa hapësira reale ka Ukraina për kompromise pa cënuar sovranitetin e saj, pra pa lëshuar territore? Këtu për Ukrainën, pas kësaj, në tavolinë të tulen, edhe kjo të delegohet edhe me garancinë Trumpit ose garancinë komunitetit evropian, edhe këtu të jetë organizatori i lojës një antar tjetër, Turkia, sepse disa herë këto takimet u bën në Stamboll, edhe në Stamboll morën shumë kalim. Mendoj po të jetë garantori ose organizatori Turkia, edhe Amerika, edhe komuniteti evropian më mirë të ndjehet, sepse në në tyrezën karshi është Putini, edhe Putini është njëri shumë i strategjik, edhe politik strategji shumë kontrollon të fuqishëm, vetëm këtu me Erdoganin edhe me Putinin kysh një bisedë të bëhet, edhe kysh një dalje të hapet, këtë të të shikojmë. E qartë. Ndërkaq, me rifillimin e bisedimeve të drejt për drejta në Abu Dhabi, sa ndikim real kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një ndërmjetës dhe a mund të prodhojë ndërkaq kjo një kthes konkrete në këtë konflikt pra midis Rusisë dhe Ukrainës? Vërtet, Rusia me Ukrainën, po të ketë këto lidhjet, këto takimet për
pake edhe për të funduar luftën e Ukrainës, edhe në Abu Dhabi ose nga të gjithë anës së botës, këto të vinë ato mbështetjet ose ato ndihmat, ato planat strategjike. Step by step to të kalojnë edhe këto jo për një vjeqare, më të pak të 5 vjeqare ose 10 vjeqare to të kalojë edhe to të kontrollojnë, to të dominohen jo vetëm nga Amerika edhe nga Bashkimi Evropian. E qartë, zoti Pora, nga ana tjetër, duke marrë parasysh rëndësinë strategjike të termocentralit bërthamor të Zaporizhzhia, sa rrezik për sigurinë europiane paraqet vazhdimi i kontrollit nga ana e Rusisë mbi këtë objekt? Rusia vërtet ka një profesion shumë të lartë me këto termocentralet me të gjithë, edhe një central po e ndërton edhe në Turqi, në anës Detizi, edhe ka shumë iniciativ. Këto 100% po ndërtohet nga Rusia, vetëm kontrollimi ose sigurimi kështu bëhet nga të gjithë anës të botës, ose ato që ndërtojnë në Turqi, kështu kontrollojnë, sepse të gjithë ata inxhinerët ose ata njerëzit që janë me profesion shumë të lartë ose drejtorët, këta nuk dihen, janë inxhiner ose janë ushtar me profesion ushtarak, këto nuk dihen. Këto ditat to t'i tregojnë për këtë moment. Qartë. Mirë, zoti Pora, për të mbyllur, pyetja e fundit, nëse një takim midis Volodymyr Zelenski dhe Vladimir Putin do të realizojë, cilat do të ishin temat më të vështira që mendoni se do të jenë për të zgjedhur dhe ku priten ndoshta të ngecin dhe negociatat mes Rusisë dhe Ukrainës?